Mungesa e certifikatës së pronësisë kanë nxjerr para ditën e sotme në protestë banorët e pallatit numër 2035 në rrugën Mujo Ulqinaku të qytetit. Megjithëse shumica e këtyre familjeve i kanë bler apartamentet që në vitin 2003, ata nuk zotërojnë ende tapinë e shtëpisë. Administratori i ndërtesës Nënkaçe, Skënder Shami, thotë se prej vitesh kërkojnë këtë të drejtë në dyert e institucioneve pa marrë asnjë zgjidhje, ndërsa pronari i firmës ndërtuese ka shpallur falimentimin. Problemi kryesor është problemi se ne kemi të paktën, unë flas për veten, 2003-shin, në dhjetor 2003-shin kanë hyrë marina banorët. 20, një pjesë e banorëve, pjesa më e madhe e banorëve i ka paguar lekët. Janë të likuidu. Ka dhe nga ato që kanë ngelë në e qikë. Kemi shku, kemi marrë kontakte në, me noteren, noteria s'na ka sillë gjë. Po cili është problemi që keni? Problemi sa s'kemi tapin. Kemi vetëm një dokument formal, një kontrat lidhur me firmën, që ajo nuk pinuim ato menja, dhe ne kërkojmë, gjithë banorët kërkojnë, edhe dyqanët kërkojnë të kemi tapin e shpisë. Keni bërë aplikimet për kapëtë? Janë bërë aplikimet edhe ke zyre, edhe ke hipoteka, edhe ke aluizmi. Edhe thanë do t'japim mena 15 ditë dhe nuk punë asnjë. Në cilin vit janë bërë aplikimet dhe cila është përgjigja që keni marrë? Par vjetë kemi bërë, edhe asë një përgjigje. Thanë do t'ju e japim mas 15 ditë dhe japim përgjigje dhe s'ka pas e u shkri, para se shkri e që aluizmi i bën prap dokumentat tjera. Pra kur ishte në Durrës, thonë? Në Durrës. Edhe nuk në dhe asë një përgjigje më. Kemi marrë një takim me presidentin që ka regulluar këtë këtu dhe i thamë, na i bërë tapijet e shpisë, unë ta nuk kam më firmë, se firmën e kam marru, kam më firmën si firmë, kam marru. Kështu që i shkoni vend tjetër gjeni vend. Asnjë përgjigje deri më sot, shprehen banorët e pallatit në lagjën nr. 5 të qytetit të Durrësit, ndërsa kërkojnë zgjidhje nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Nga ana tjetër, mungesa e dokumentacionit nuk i lejon të marrin kredi ose të shesin pronën e tyre. Njëri nga banorët, për shkak të gjendjes shëndetësore të bashkëshortes, duhet patjetër të merrte një kredi për të mbuluar shpenzimet shëndetësore me vlerë rreth 20.000 euro, por në këto kushte kjo ka rezultuar e pamundur. Janë rreth 70 familje dhe 30 dyqane që kërkojnë marrjen e certifikatës së pronësisë. Un kam 20 vjet jam banor i këtij pallati. 42 familje ka vetëm kjo hyrje që tha kujdestari, po gjithsej jemi 70 familje dhe 30 dyqane bëjnë 100 familje. Kemi çuar dokumentacionin në hipotekë. Para 2 vjetësh nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje. Kemi shku tek pronari, kemi ndjek të gjitha rrugët dhe nuk na është dhënë asnjë përgjigje. Ky zotëria këtu ka një fatkeqësi. Ka një grup paralizuar dhe i kërkojnë spitali amerikan 22.000 dollar. 22.000 euro. Zotëria nuk ka ndjek. Thot ka dy apartamente, një apartament thot vetë ja ka çu bankës. Banka nuk ja njeh sepse kjo është një letër bakalli thot banka. Unë duaj hipotekën që t'jap ty. Pra, kemi edhe familje tjera që janë në zorë, që kanë probleme familjare, që mund t'a vinë banesën në bankë. Banka, si që thash, nuk i njëftë, ne kemi ra, jemi shumë në halë. Jam banore e këti palatit, kam qënë vitin 2005 që kam blerë shpinë, me kontratë që të blerje. Gjithë lyret janë bërë, taksat e sërtaksat i paguem, jemi të regullt, administratorën e kemi shkëllqyshëm, jemi pa kontratë. Unë nesër të vdese, jam 77 vjeç, kalamajt e mi jam bashpi. Të ndërkërkoj unë. Ajo, kemi shkuj që ne... Cila është përgjigja që keni marrë ju nga institucioni? Pronarën s'ka në rëndë akord për tokën. E qa përsaj se s'ka në rëndë fajon, si e mori pronari të tokë? Jemi, unë jam ingjinerë, nuk ma edhe do të. Kemi blirë, po, po është puna s'kemi tapinë. Unë duha të ashes, nuk e shes dot. Ajo noteria pak gjyrë, tha, mund do të ashes, të shite me shmimin që i ke blerë. Unë kam blerë 36.000 euro, atë do të ashes, unë që si kam bërë shpis. Me ironi, njëri nga banorët, tha se zgjidhjen mund të gjejnë në kontinentin e largët, pasi në Shqipëri, gjithçka ka marrë fund. Nuk dim ku të gjejmë zgjidhje, vetëm qoftë se do të drejtohemi presidentit të Koreas Veriut, Kim Jong-un, sepse çdo gjë këtu është e lidhur me politikën. Politika këtu është një politikë bastarde këto 30 vjetëve që nga ka dhënë ne në këtë popull, jo vetëm mu personalisht e të këtap, po e ka dhënë këtë popull në mes 4 rrugve. Problemet e pronësisë mbeten më të ndjeshmet në Durrës, veçanërisht 2 vitet e fundit, që kur është transferuar kadastra në Rinas.